Ky proces ka dy faza, ka rikuperimin dhe formatimin e raportit forcave brenda partisë, pastaj do të mendohet për të sulmuar dhe për të marrë pushtetin. Problemi i bashkimit demokratëve çështje besimi përpara se të çështje statuti apo çështje votimi. Besueshmëria palëve është zero. Shikoni, mua sot Angeleta Alibeja më ka kujtuar Putinin, që këtej çonte grup negociator, këtej sulmonte me raketa në Ukrainë. E shkove shumë larg avokat. Pritje, yes, sistema ajo është. Do të thotë, të shilë bashkoni apo? Të lutem. Nuk ka bashkim për kjo. Ju si që kanë bërë ata, sepse ata, ata flasin Putinin nuk e merrin dot për të bërë. Jo, bashkimi tash është për bashkimin juaj. Ata flasin për bashkim, po nga veprimet. Ata s'kan të gjithë. Ja për ta prishur marrëveshjen. Shikoj, Angeleta Alibeja mori përsipër edhe komisionin negociator. Në momentin e vendimit të gjykatës, i dashur. Në momentin e vendimit të gjykatës, përgjithësisht për bashkimin e ka fitusi, jo hum. Shikoj, absurdisht po. Por shikoj tash, edhe në këtë pozicion, ja po e ham në këtë gënjeshtër. Që këta kanë shumë seriozisht, se këta, po kush e bëri këtë punë? Putini hapi luftën dhe thot pastaj unë jam për paqen, thot. Ore, jini vetë apo jo? E kupton? Pra, dhe pastaj bëri dhe komision negociator dhe këtë godiste me raketa këtë, i thoshte atyre që ej do vendosim marrë pushim, thoshte korridorit humanitare, non fly zone, gjeni këtu parë këto. Tash, këta kanë marrë këtë kopje, e kanë implantuar në miniaturë. Në miniaturë dhe tash i thonë tash ka një problem. Kjo që thotë është sikur Putini të ishte në Ukrainë, jo në Rusi. Po, po, po. Jo, s'është ashtu, jo. Jo, po doli, ne pa komisioni rindëmendimit i bie në Ukrainë. Jo, ata kanë qenë fizikisht, po jo. Tash ka dhe postelini më burrë se zoni mua bedo valla, ju doni, ju doni, ju doni të krahasove Putinin. Ju nuk pëlqen, ju nuk pëlqen nga lopë, ju pëlqen të këmbshi. Jo, jo, dakor. Po s'është të këmbshi, nuk e zgjidh të këmbshi Putin ai jo buri dot. Karkandimi nuk gjen. Ta mbaroj. Ta mbaroj gjithë. E mbarova. Apo. Tash po tash më dëgjoj. Më fal, vetëm o gjen. Ne nuk e bëni një pikë të dëshira për të folur. Po ja pra stiletimi.